Këtu nuk duhet të pihet duhan, por në fakt të bishta cigaresh të hedhura këto për tokë të regojnë të kundërtën. është Êshtë reparti pediatrisë të qëndrë spitalore në Tereza, ku ende nuk janë larguar shenjat e zjarit të një dite më parë, që rezikuan jetën e djetra fëmive të shtruar. Si pas hetimeve para prake, shkak i zjarit ishte një cigare e pashuar mirë që është hedhur nga prindi një fëmije. Jolanda Zemblaku, sanitare në këtë pavion, nga të regonë se gjdo ditë pastron me djetra cigare të konsumuara brenda ambjenteve spitalore. Kur pastron për shumë, gjenë shumë bishtë të cikë? Shumë, shumë, për shkallët e, plot një sa dufsh, në në mbushet kovave me cigaret, së njëri. Në vëzhgimin tom, po thuj në të gjitha shërbimet, gje e shenja të pyrje se duhanit brenda në spital. Si pas dretori të përgjithshëm të shërbimit zjarfikës dhe Shumica e zjarëve vinë si pasoj e pakujdesis dhe njerëzit nuk janë të mësuar për të përdorur fikset e zjarit. Ishim pra një katastrofe me të vërtet, sepse u deturuam të evakuonim të, të, të smurët, fëmjit e smurë, për të parandaluar një për të zjarit, i zilë do të ishme pasoja. 70, 75% e zjarë vinë nga pakujdesia e njerëzve. Të gjitha institucionit janë të pajisë me fikset e zjari, por he pas duke qakluar njerëzit aftësia të për të përdorë ato është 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 e vogël. Të kontaktuar nga Vision Plus, inspektorët Andi Duhan pohojnë se në institucionet shtetërore nuk ka asnjë gjop të vendosur, por i një ditë më parë në Spitalin e Fëmijëve ndoshta vërtetoi se zbatimi i ligjit që ka më shumë se gjysmë dekade në fuqi duhet të nisë më parë nga vetë këto institucione.